حسب ما بوه خمشكو خمشكو هاي اكل ما لود بليارد بو بو شو شوف كيف كلام لود بليارد كفرة اسم كوكا شكو اكتو هاي اسمي اصلا بوه بابا مور باش از به خواهم اصلا تو سش پار چاش که برای کابش تیزه نجی؟ از به اوی که ترامب آه نایس نیره کم پوست نه کم پون انترنت دکن اوی که ترامب آه اشتا نه ترامب ایت کن یه ریا؟ هست خواه تاش کلزه اونه کت کلزه ام کت هست خواه هست های که بکنم بایست نیره این نیره با سیه سیگل یار چکی بو ایراد چکی یو یکا فاک یو حلال تابوف زوتی فالین دیری براو باس پتام یو پلیش لاف پا پلینه پتام یو می تی پرویتی فالین دیری مو تم تاش پیور تا Pat financu kërkosh, se kom një vasë, janë i pëse më plakë. Pat mojt, më shëgujë. A në të shku me lutë biljarë? Pat mojt, as shtetë, pat dhonë, as komunë, as kur gjohë, se di që është përmonë është të lume të përvesë. Falim dhe, të respekt për gjithë. Që kjo, Gjoli, jam, që kështë? Po, po, të pishë, asë të përmonë, si luktarë. Që kjo, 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 O shpeza madhoja, nuk kash. Kjo? O shte doshme, ka kulturë, ka respekt dhe ka gjithë. O njerë unë këtu babën tem për du këta, e doshme të hamame, ti që sajna? E, ka dalë e kuptojtë sa shte doshme. O ishte, do me bakë. O shë këtë tipi? Ishte një regjaj, që këtë që kam arru keqë të në filë dhe, pa një mu, kërkush. O, najs, po, jenë mirë njëri. Qashtu, respekt. Nuk o si ti, po kjo edhe thmi jeni ko, zëtë që jeni mujnë babës, jo si ti, film po bëgji, ha ishte një përri. A kjo është e keqe. Ti s'pari, vetëm shin. Jo. E pruna të ti, thash, mos po kfillet pak, mi kallzu ti keq, të shaj ti këtë shpyrta. Na shta mos kjo as nuk e din as çu shitën kësaj. As po kjo as mocën se një bre. Jo, kjo faleminderit. Jo, kjo ku ka shotë madhe apo? Po, faleminderit, po me këtë vizitë do të kuptoni edhe të mirë kuptoni edhe djalët edhe do të jetë shumë më lumtur. Inshallah kfillet. E përmirësoj. Se fal Zotit kur jë ngjinia mirë, bëhet gjithçka mirë edhe për vendin. A ma pagun internetin nëse hiuni këtu. Ha, to, po jam për një vit e kit pagu, më si shoh la kthillesh. He, ha. Ha des. Ha des te. Ha des. Mos mos të bëj në pa. He, mos të bëj tot, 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 mos të bëj. Ha, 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 tu ku po ndan. Ha. O, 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 mos të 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 ta, çe, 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 çe. Hajde, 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 hajde. Çfarë çje prek? Hajde, hajde, hajde. Çu shkojmë kjo, man? Ço. Përshëndetje, tu. Kjo është Maki. E, Maki, si e e mirë? Që, nuk të mund, nuk jam gëzimi. Që, nuk të mund, Maki, Maki, që e normët po, ju më shëtët. Përshëndetje. Më së pak në kametë dhe pak në në spësëban të nëjtë është më shirë. Qka ki këto, man? Këto a kom zemër. Da, e që, shumë në skuka. A, që s'po vërë, qka ki këto? Ti këto? Ho, e kom, për në një nekosh e kom e vlatë, po, mod e vlade ka. A me jep 20 euro? Sen, gjëtë zu, të zvi, bashkë. A, 20 euro? Ti jep, he. Ha, dhe jesi. Kalëcën e kejtë të e dhe që... Qa ko me po këtu, man? Ma së përëll një këmë të thonë të shkarë tani. I shalla s'ma prish. Ja, jam i mirë këptu shumë. Ha, dhe mina. Jene edhe vizituar, po jene të disa familjar, po unë e kom respekt për gjithë që vinë, e... që më thonë, e vlerësuin, këtë kontribut që e epi në programin. What's up, man? Qe. O më shëshë një përkëtë, se nuk po bashkë mirë, bo. Hajt, hajt. Qërë, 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 qërë shfa shumë të këmë, qërë fa këmë të qërë. O, nice. Qërë, të bile, ti këmë, se ashe mire, oj, se këtë pas më qërë sabë. E ti së shumë bërë? Ti ku shumë bërë? Ha? Kjo të është të këtë. E, mam ti. E, po përë. Qëfar tipi? Peke, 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 qo, o, o, që peke mimi. O, ishte, me të aponin dhe. Që prek për punin, o? Unë e kumni që kë, veç të e këtë pare, po prane këtë letrë së jashtë, e vërtit? E vërtit. E për dhe e rëti që të nësë përbosh. Ako me pibira për shkaj kopi këtu? Ha, ha. Je për të do, hajde mele, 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 ju, këta këshu së ka të të vogël. E vogël? Hajde, qëre? Mele, mele. Ua, më marr porën. Ua, më marr porën. Ua, më marr porën. Ua, më marr porën. Ta jap unë lë pa çu. Ua, më marr porën. Ta jap marr unë lë më. Ua, më porën. Ua, kurban. Ua, më porën. Re, re, se ka të më dhamur porën. Re, se ka të më dhamur porën. Re, bravo. Bravo, çu ka të më dhamur porën. Po sjell. Po sjell. Po sjell. Ua, më marr porën. Për më mund nuk e sej han porën. Më mund edhe nxjer dinorin. Ti vesh harxhon. Dhe tu, hajde. He! Mestrave! Qëpër bo për budon? Qërë që kujtë elfitimi këti da? Qërë, o është një. Po, qërë fa shote? Kjo është... Hajtë qërë që qësë të kumpon të televizi... Kjo është pelikoni. Pelikoni. Kjo është pelikoni.
Hai, hai. Ema e pas duke ti për veti. Vallohi po. A, falendoj Zotin për gjithçka. Zotin që t'losh bereqet o bache në tarnë. Mal, ti a jeton në mal, a jeton këtu në qytet njëri? Ta qujnë godi si 50-50. Mal, s'man, qëto vetimi pas njëri, a shumë shumë danger, a? A po, a? A? Shumë kuka mirë, a? Shumë danger. Nisne. A, dhe do jetim. A për në qënë të u ki trampe? Të shuaj me lakje. Hajde. A ka dhe uk, baba? Po, ka dhe uk. Bile maj meshëm se ti është taj. Ti është mërë mesh, ashtë mi thonë ti hinë atë të deljarë. E kom cek edhe... Mi thonë ti në dhili ashtë hinë atë të bëfrapi. E kom cek edhe qysh po ceket për shife. Me punën që gjithë një kryes e ka një komunikim. Veçan. Po, vesh një jere shmerë mesh. Ma zi, një është të gjonja. Kështë dhe ma që ke Mama. Kaj po të shpisi kalon mas për vaqisa? Right, po. Po kuha u kon atë. A tero kon kuha ndryshe. Kon kuha ndryshe. Po duhet vetë. Hajde begoj. Hajde. Ti s'është më shme ti. Hajde, hajde, hajde. U kenë çanin bash dy shqiptar kur bashuni bën bre. Po unë e kam gjetë këtë punë për me tregu edhe bashkë edhe unë tin që më ka kriju zoti, po edhe një afsi që e kam që Viktori Lirave, ujku e kanë një ta qujmë për vetëm që nuk pajtuan në mëzve. Në shqiptori jemi, një gjuhë kemi edhe nuk gjojmë. Ta kanë gjithë, ne nuk vejgjojmë. Edhe për atë arsye kom bëllë publike, që të shuhim që shqiptori duhet me gjithë një mirë kuptim më ndryshë për me jetë për vendin. A ta bëja edhe të vetë? Kur në, po të temë së në duroj, së në rrimë e bobën, kur? A ki në e farë i loqi, ose në e farë Shka për t'i ju në e farë duve me kënu me mujtë me bonë s'ta politikanë të unë bashkë për diqysh. Po në ashtin t'arë me në dhe aty një ja bëjt një diqka që komu konë ma mirë dhe ma t'lumë të këpër gjithka. Shalla vine herë të tje si doni për këtu. Nëse vine morin dure dhe vizitojnë tuk kanë me konë shumë ma qetë dhe ma doshë për një tjetë. Dhe ma zëtë ku për ta. Mu vjen interesant qysh i thu ti që një kesë për di. Që është këtë? Rambo. Hinë mrena rëqati që të mishë njënë në komë, hinë ke dili ashtë këthev rëqati. Ja, mos rajë, oba, bësë më shqitë në rësu njëzë të mungë të thonë, mos rajë se ma rëndë, ma pisë të tisko. Oj, ljop. Që shë thotë ujë këtë hinë dili ashtë e një gënë ujë, a? Ani unë e po rajë, sha, që e ku njëri, a dhe ishtë isha. A që për të mostrujme edhe për përvojme, edhe do të shuovim të një, a o rëndë, a është e vërtet. Hajde. Ej, hajde. Mrema, krejt mrema. A ty ma nëjtë, mësë më dollë, mësë më dollë, nuk uzë më dollë. Aty rrit. Ua. Hajde. Apet për mas. Bravo. Krejt poshtë. Krejt poshtë. Shpejt. Kësë. Që të mundon? Pa të në nuk gëzë. Qërë bab, qërë ka për... Jo, qërë ti, dhe po. Vetëm pak. Bol. Edhe pak, bol. Kësë dhe njerë njësat pjesë. Dali aty. U njerë, a është me bateria, sa i e që ja prejkë digitronë, në shkajtë po njerë. Krejt mrema. Ati më najtë, mu më mëshyrë, nuk u zënë. Edhe kjo është për me e sregu që ko ka vërtet, nuk ko ka genjeshtër.
Hajde Gjallem, shka të mështë të qatë ju edhe hajde. Qërej shë një shka bënë, hajde shka hajde. Qërej edhe Gjallem, din, që dhe, e, se i zhut jo. Shka më bërë? Shka më suve, shka më mërë pak mësim. Po, po. Hajde dy ho, pa edhe këthe. Zë du me farë shku me e këmësim shërdat? Hajde shko vetë, dash për shku. Hajde një hajde maskina i farë me të ti, pa në speshtin. Hajde një hajde. Ai uki me bateria, hajt hin mrena, hajt del jasht, ike uki, del ke uki. Po që të komën e shë kjo komën? Ani që tash komën e apënashtin e vatë? Tash vje bojmë diska tjetër që dhe të kupte një shumë anë. Me po është me bateria, është i gjallë. Ishte, hajtë ma që të bërë. Ma, kështë të përë. Qëre, loja. A banë me prejk live këta? Më shku, po u mërë njëri jo. Ishte, më shku më hibe unë në gjuna se... E ke po ka njëherë prind të mënu mja pësu këtë dëshirat, gabojnë. A po më blenë puma, i ku më blenë, a po më blenë një motor, ja ku më blenë, fa kështu me hesë në kam mirë, i ka hypë një ditë kërë shumë, këtë gjakë kërë në shpe, më ka shashtërisë. iPhone më ka lypë, iPhone i ku më blenë. iPhone më ka blenë dheqë, a unë e kam lypë dëmë dheqë. E po thëmë... Farë bove mutë. Më shile më gojë se këtu kohë ka njerëz morë, një po, shuji. Më shka zësh ka bënë shpetë. Më ta apo i zizjen? Hajde vëllo, kalëzëm shakun bëhune, edhe kalëzëm për thmi tu. A të mgujnë për dhe ti? Une, thmin, i kom që mgujnë. Pse mgujnë? Pse se une nuk i kom afru kushtet shka ti i të regove. Edhe kanë maj pak ma, në shti, e në distancë, ma fokarata qujnë, si që kanë pas mundësit. Edhe tash mirë, kër e lazëm, dikon për zdi e pri, lypë shumë ma shumë. Edhe tash ti... Falë që për tërpër. Po, vëlla se babën e kam të lasë drumë shumë. Shri kujtë? Ti thohë, fukaro. Ma keqë, bre bakë, që unë i kom bërë dhe jetë. Që mu konë fukaro në tru, nuk ka. Që ki gjoli e mos fukaro në tru. Fuck you. Që? Mundet më konë, po mundet dhe më së më konë. Ua lo, i pati hova mo, kë. Oj, baba i ka fojë, se baba shumë mutë është baba. Që? Mi. Po, po, që ne, po, vëlla, unë i kom fojë, si të kom prudin që të ditë. Halo, për martu e kam. Po, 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 tutët. Dhe e kem tutët nëse vjen kushtin tim. A po ma merë, bre, ysni, sa po lipën të paguj, Moje ti e dinë sa e monë, mu ishë më ma trajnu të qështi kure ke bo, gati si në sënë, ukin. Po thomë këj hazër o njeri, mos të më sënë për një tërë, kur të bëjsh gati thërë më në vje marë. Kasht edhe shpenzë, shumë ma ka lajë për mirë kuptuën, edhe për kuptuën shka ju afra jone, ose shka ju të tëroj, po të gjinja është pak ma zërë. Lua gjinja? Në me, me që të gjinja pak ma zërë, unë shka po dokte në budala, e këtë më të më shërdanit. Zdu, unë du më shku me lujtë biljarë, bom. Po, për gjerë, në qatë që qashtë. Qatë të jo, qatë e gërë, në po. A për në shtim rana me këshu? Po, të ashtë do, bojmë gjithka tjetër. Hajde. A ku zore në me him rana? E dhe ju dhe vini masne, dhe vini dispozicja. A me him rana? Që hati masne ju. A po, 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 Hajde, vizë. Ua! Rusë të po shoh. Hajde, ne të fun kap. Çu? Hajde se po la ku mai ka peshë. Kur më po shoh ti ai gjë se kilo vëm që ni of dit. Sa çu sa në vlak. Ua! Ah, ku ka me bataria, vaj! Ua, lajt, jere të e puk ujke! Bravo! Bravo, Liza! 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 Po babe, shka me bota shumë në këtu? Ti rri, vish në gua e shni e shka të thëtë. Kur që më zbanë ma ti e për sa që të thëtë kërë. A u kërë? Kështë ne? Pari njërë shumë. Ka vish ka të zëmë sa du të me talon në gjollin, këto që me dresiroti. Këto ma len një tre mujë ditë dhe besoj edhe shpesoj që ka më konë shumë ma i qetë dhe ma i disciplinun. Ta jo pi besën. Tre mujë ditë këtu sëmë kipë, unë e dy për t'i shtoj tre mujë e gjysë, kur të bohën, unë e vje marë. I sholla, bohët në i sen, shumë kom qefë, me ma përmërsu. Me e mërë zotit, kësmet, kësmet. Përmërë shumë.
Faleminderit, respekt.